Ndryshime në skuadrën ku qezi për para sfidës miqësore nda i kilit, Mirto Ozudin nuk do të jetë në dispozicion të tra njeri për dy miqësore të marsit. Sulmuesi e vua një dëntim në tendinën e akilit dhe pas konsultave me stafin mjekësor, është vendosur që Ozudin të kthejt e skuadra Granadas dhe të vjojë rikuperimi në Spanjë. Ndërëzaj dhe portiri e Trit Berisha nuk do të jetë në dispozicion të ekipit përfajsues për duelin dhe akilit. Si që bëhet me dje, Birisha ka pësruar një tërheqit të muskulit të gjokësit dhe po mbajt në monitorim nga stafi mjekësori komtares. Sagaj si ka vendosu të thëras në ekip portir një skuadrës e Ignatias Alen Sheri, përzaj përket pjesës tjetër të grupit të futbolistëve të gjithë gëzojnë form të mirë fizike. Ndërko komtarja shqiptare pas ditën së mërkurës, kreu edhe dhe sancën e fundis të rritore në shtëpin e futbolit, përbara nises drejt italis pas ditën së entes për të përbalur me amerikano Latinët. Ta gimi mi qësor Shqipër i Kili do të zhvillohet ditën e premte në stadiumin e një tardinit e parmas. Tre ditë më vonë ku që do të ullojtojnë drejt Stokholmit për të përbalur me Suedinë.